Përshëndetje nëse thot një grua e divorcuar është divorcu a është mëkat të bashkëjetoj me një burrë tjetër pa kurorëzim. Çështja e bashkëjetesës kemi në aspektin e sheriatit edhe në aspektin qysh kuptohet tek kjo bota e përditshme, bota Po e quaj perëndimore. Në sheriat, në momentin që ke niqah fetar, qysh e lyp sheriati, feja qysh e lyp, edhe nëse nuk ke letër në komune, letër, por në komune quhet qaj rastit bashkëjetesë, nuk prish punë. S'ka problem. A jam i qartë? Mos të më keqkuptoni. Ke bo niqah islam qysh duhet niqah, pastaj në komunë Nuk ke shku me bo me letra e ke lon hajt sot hajt nesër dhe kanë ik javët mujt edhe vitet. Në këtë aspekt je në rregull me sheriat e ke burrë taman qata dhe qaj burrë ka grua qat femër. Nëse është ai sistemi jo islam që nuk bëhet niqahi me fe, sipas rregullave të fesë, edhe shkon një mashkull pëlqehet me një femën, edhe dalin me një banesë jetojnë bashkë. Sallamadi e sapi, qysh e bëjnë nëpër Evropë, ndodh që të bëjnë edhe fëmijë mes vete, s'kanë domethënë me, me sheriat, nuk i plotësojnë kushtet për burrë e gru, që kjo bashkëjetesë është haram. Edhe qëta fëmijë edhe që kjo intimitet i tyne është zina. Qëta fëmijë, stagfirullah, janë problem. S'po du ta them një shprehje që ta rëndoj bisedën ose përgjigjen time. Prandaj ka njerëz që s'ka ba, më pysin shumë pyetje ka rast kur thotë hoxha s'kam s'kum ba në komune hala niqah. Veç me te hoxha kom ba ose kështu me me, me niqah fetar, a je në rregull, në rregull je. Edhe nëse në dokumentacionet shkruan ty, është tu bashkëjetu, domethonë në komunë aty me filan grun. Përderisa me sheriat ke, në aspektin fetar fëmijët janë tu, intimiteti është hallall çdo sen, pastaj ti dush edhe në komunë, mirresh letrat për arsye që ë me u trajtu taman me letra si burrë e gru këta dytë. Ndoshta zgjata pak, po shpresoj që e keni kuptu. Allahu ju rujt.